Në rrugën e unazës e zonës e plajit, që e përket lagjës nëmër 13, vjetëre një fenomen. Në mbikalimin që lidhë rrugën drejt plajit me Arapen, po është janë vendosër koshet e plereve për banorët e zonës. Në këtë rrës di se si funksionon plehomania në qytetin e Dursit. Koshet nuk pastron regullisht dhe në orë të shumë të banorët dhe pushuosit në sezorin e verës, kalojnë mbi plera. Po ka dhe arsye që koshet nuk duhet t'je në këtë vendë edhe vetë banorët i hedhin plerët jashtë koqave. Kështu po shkallë të mikalimit është kryuar një vatre e dytë plerësh e mbeturina e nerte, deg pëmësht të prera, deri trungjit të palmë të prera pas infektimeve me krimet afrikan, të cilët realisht duhe që të ishin djegur për të mos shpërndar infekcionin. Lidhur me këtë gjendje banorë shprehin shqetësimin e tyre për klimën e keq e higjienike që është krijuar në kryqëzimin e rrugëve të plazhit. Ata shprehin se në dimër plerat gjashireve, shirave nga ulët e vrrushme që i në rrugë, ndërsa gjatë verës era e rëndosë shqetëson gjithë zonën rreth e qark. Un po boja disa muaj që kam ardhur në zonën e plazhit, edhe këtu është shumë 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 pis, rrin për herë këtu plerat rrin për herë pis. Këtu s'ka pasërti. Pra de... e sa kanë pa, unë s'ka pasër ti. Hedhe njërë zë nuk i kanë pa që i kanë helke veni vetë në thonë drejta, i hedhen këti, di ku këti rrethë rotu, ki plera atë Shumë, shumë keshë. Shumë, shumë arome keshë e rralë parë, pa pasë të rëti, po dhe... Higjina shumë, shumë e keshë. Ska Perës së lëshohet ajo era, vinë shumë keshë. Po edhe ta një dimë nga lagështira, dalin gjitha në rrugë. Kjo gjendi mund të konstatohet gjatë gjithë ditëve të javës në këtë nënbikalim.